Bela, kur ta hedhi monedhën, Ha. Kemi një monedh. Pa. Koka është Beni. Beni është koka 4 vite. Po. Okej. Pil Pila është Alejandro. Alejandro I përshtatet. Pasioni. Okej. E kemi këtë monedhën. Hajde. E Tash hedhim. Bela na ndiq, na ndiq në Ne do momentin. zgjedhim për ty, ne që ti nuk zgjedh dot. Tash Atëherë. në momentin që monedha do jetë në ajër, ti do kuptosh se kush do Kush të të mban bjerë. në ajër, apo s'kishte lidhje? A është emision tjetër kë? Kush Jo, duhet të Meli. të mbaj në ajër? Ajo duke hedhur, kur unë të jem duke hedh lekun, Bela do shpresoj për një emër dhe aty do kuptoj kush do jetë vërtet. i Ose rëndësishëm. futë një byrek me lek po seci kjo dhe nëse qëllon leku. Atëherë. Jo, te byreku me lek, O zot. fute lekun kështu së mbyllur. Dhe ndaj, gjysmën i vë Beni, gjysmën Alejandro, kur ti bjeri leku fiton. Bravo. Atëherë, qëndrojmë te monedha, goca për mblidhur nëse jemi. Hajde. Aha, E vazhdojmë, kujt dhe vazhdojmë. je koka Beni Pil Alejandro. Po. Hajde. Një, Të, të. dy. Bela na ndiq. Në montazh kjo me një muzikë Pa, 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 pa. suspans. Regjisor na ka pak fytyrë. Momenti erdhi. Momenti së vërtetës. Tëm, tëm. Bela. Prit. Do ta kthej këtë tani. Ta Bela, kthesh, nuk hapet ashtu? Jo, hapet kështu. Bela, Hë. And the winner is. Unë jam Megli dhe për ta parë të plot këtë episod, shkoni në YouTube dhe na ndiqni në andale.al.